Gjak i zi gjatë periodave, sa normale është kjo gjë dhe a është për të shqetsuar? Gjaku i menstruacioneve mbarti jo pak informacione për shëndetin riprodhues të gruas, ku shpjegohet se çfarë tregon ngjyra e gjakut, shpeshtësia, konsistenca dhe era. Ja çka paralemeron gjaku i zi i menstruacioneve. Para së gjithash, duhet të dini se është normale që gjaku i periodave të jetë në ngjyrë tjetër veç të kuqes. Doktoresh Rebecca Brittman, një ginekologe me bazë në New York City, ju siguron se gjaku i zi nuk është i pazakont dhe domosdoshmërisht shkak për alarm. Megjithatë, ju duhet të dini rreth këtij fenomeni Brittman pohon se gjakun e erët mund ta shihni gjatë ditëve të fundit të periodave dhe këto janë mbetjet që trupi sekreton. Periodat janë mënyra e trupit tuaj për të pastruar murret e mitrës në mungesë të shtatzanisë. Kjo është arsyeja pse mund të shihni edhe si copë zamishi. Gjaku i oksiduar, gjaku i vjetër, copat e koaguluara të gjakut dhe mbetjet nga muri i mitrës mund të japin këtë ngjyrë gjakut të periodave. Sa më i vjetër të jetë gjaku, aq më e errët ngjyra që ai merr, tha Brittman. Në mënyrë tipike është normale që ky fenomen, pra gjakderdhja në ngjyrë të zezë, të zgjas deri në 2 ditë. Ajo tha që nëse shihni vazhdimisht gjak të zi ose kaf, duhet të flisni me mjekun tuaj.